Eliona, përse ndihesh e mërzitur para ditëlindjes? Zakonisht për çdo ditëlindje mërzitna, po kur të mërzitna e kom bile babin ose familjen që ma hek pak mërzin. Po tash që jam krejt vetë edhe s'e di mosha që kom me bo, o kam mundon shumë se motra jem kur i ka bo 19 vjetë e ka ndru jetë, tash mrriva në moshë të saj edhe s'më doket diqysh fer me jetu une, se nuk e di. Sa ditëlindje ke festuar pa mamin dhe motrën? Jo bo 4, tash bohet e pesta, 14, 18, 4 pi vjen. Tu kajt. Veç 18, 18 ne kum festu shumë bukur se ma kam bo shoqet surprizë, se kanë thonë tash u rrite i bune 18 vjetë, po prap normal edhe aty mungojnë në çdo fest. Nuk len, nuk mundesh mu gëzu sa ki dëshirë mu gëzu se mungon dikush. Mami dhe motra do të dëshironin që ti të gëzoje sot. Faleminderit për këto fjalë të bukura. Eliona, unë kam një surprizë për ty. No. Sot ka një parti për ditëlindjen tënde. Faleminderit, jeni shumë të mirë për Zotin. Inshallah veç gjona të bukura, një energji të mirë, edhe ju debate.